ta rruj mjekrën tyne, që të trane kimi, që bën ti me atë kamerë ti, që? Mos gabon e sen pa lidhje. Mirëmbrama, ju përshëndes të gjithëve. Do t'ja jap edhe një rezime, një kritikë për shokun Fadil. Shiqoni, Fadili qysh në barkun e nanës së vetes, ka pas trauma psikologjike në barkun e nanës. Nana e tij, që ju e dini, Fadil Llugaxhiu, domethënë nana e tij e ka bo Fadilin nëpër lluga, është inspirue me një kontracepcion të zhvillimit të abstrahimit negativ, me një vigjilencë e cila shtrihet nëpër llugat ku është shkarravit nana e tij e shkreta. E shoku Fadil, me muzikë pra qysh me kohnat ku i ka rrubullicat është inspiru, sidomos maksimumin e kangëve dhe shumicën e kangëve që i ka bë, i ka bo duke u koncentruar në qenef. Bile po ta pyte pse Fadil tha interesant tha se ma to e ni veten me një farë amshimi stereoptik. Amshimi stereoptik është kur kombinim i zërit dhe erës së fekaljeve tona, kush nuk e din çka janë fekaljet, është muti. E bën që të jetë një konglomerat i muzikës dhe vertebrave kurrizore të kokës së tij. Prandaj, Fadil Llugaxhiu është një njeri i madh që ka pas guxim të bëjë një kasetë që sot e dëgjum. Prandaj, urime shoku Fadil, Inshallah bohesh synet për s'dyti. Qe gruja e tij tha u jo ishalla. Jo ishalla po valla. E kaq. Mirë po, kjo ardhje mue më ka shkaktu trauma pak pa ardhë te bërllogi atje, më nalën milicia, Qe shok Fadil qysh ta kum pa hajrin. Dobro veçer. Fadil Llugaxhiu unë ai. Koj Fadil? Pa ta mo ta se promovish za kasetë unë. Za kasetë. Ne znam më ka thi ku ku gru në ushqime unë ashtu. Jeni šta si ti? Ta sam, lesh kurzi. Dobro, šta kaj to kaseta? Ne pesme dashniju i za ljubav i sreću. A ti zakuni se, lažeš? Ne žimi, lažeš li? Jure pašazu, zakuni se. Ne žimi oči, žimi, evo, da tebe majku pisko. Kome me majku? A treba da kažeš da mi jebeš majku, a ne da ti jebe majku? Ma qysh be ti, izgleda ne znaš gramatiku. Pa nego, šta mi thonë bre unë, o hajvan ka pitje, šta ne, ne ti shë ti meni da ma, ma, mu ma, ma, da mi jebesh majku meni. Faleminderit një për një kaq, e ma vonë do shihemi atëherë.